pa infrastrukturë rrugore dhe energji elektrike. Kjo është situata në fshatin Barbulloj Re në njësinë administrative të Kolshit në Lezhë. Një pjesë e rrugëve në këtë zonë janë të degraduara, pasi nuk është investuar asnjëherë dhe lëvizja është mjaft e vështirë. Problem në këtë fshat është edhe energjia elektrike. Rrjeti është i amortizuar dhe ndërprerjet janë të vazhdueshme, duke u kthyer në një shqetësim të vazhdueshëm për komunitetin. Shteti për ta nuk ekziston ton banorët, duke u detyruar që për çdo problematik të ndërhyjnë vetë për ta zgjedhur. Në rrugë është problem, ka shumë vende që nuk funksionojnë tamam në rregull. Për makina, për më kalu, so. Edhe për dritër kesh. Dritën, disa venë për tokë dritër. Shputën dhe jenë për tokë, jenë disa linje që nuk i ka marrë kush në dore si herë. Jenë për tokë, linjet. Këtë për tokë. Tu jenë për tokë, jenë shumë venës i kalamajt për shumë i kina frikë se i kapë kënë ndi. Me rrugë dhe me dritët bol nevojshëm. Ka herë janë shumë të lodhshme. Vinë nga herë, po vinë herë, po herë jo. Aja dam dim ka, sa e s'ka gjamë për me herë aja punë. Për rruga? Rrugën që vete gënë ashtë rrugë. Vete gënë ashtë rrugë që është në shefe. A ka bënë kushtë në investim të në herë? Ja, këtu, për kësaj rrugë, vesh i kim bo vetë. I kam nërikon për e shtelat vetë, i kam bletelin vetë, i kam rrugullu vetë me punëtorët. I kam pare, i kam buhë me pëndore, në reshtarë, o dhe marë i qo. Se shë bëhet, tek bëhet, nuk e di, dhe është ndurë zotit. Shumë problem, një fjallë, ne qështë se kemi pas botimet, kanë pronë gjysën e shtyllave, e kanë vonë gjysën e televe, qërët i kanë lanë pa pronë, pa vonë, i kanë marrë, i kanë shuë, ku di se ku i kanë shuë. A fikën shpe? Fikën mjaftë, gjdo javë, gjdo ditë. Rruga problem është, dhe nuk është. Shtrubë këpëllët, ja, që shtetë si ashtë nuk ka bo asë një investim të. Energjia elektrike në fshatin Barbulloj s'ka që stabilitet asë njëherë. Një shi i mera, këto nuk e drita për 3 ditë. 2-3 herë janë fekësone, ka 5 minuta, vite u fekte. Në fundë faremi në kafen ta e pjekë. Sa dush, për mu jam i pak nashën, për gjitha qërat ka justifikime, ka justifikime janë të pranoshme, për dritat pa qenë bishk, mal, puka, mirdita, qenë këto, le për dishrut. Këto është sa për vota, merë që të vota, nuk të njëfë ma asë mirëmjes me të mirëmjes atë e për, kështu që borës ja borës merët me të, të bëjnë politikën vetë se hëndrisë të tonat vetë kushne. Si Barbulloja e Re ka dhe fshatrat të tjerë të bashkisë Lezhë, ku infrastruktura rrugore dhe ndërprerjet e energjisë elektrike janë problemi kryesor që shqetësojnë banorët.